Shikues të nderuar, jemi me edicionin e emisionit Aktual, po lajmërohemi këtu në Sanihil Cafe Restaurant Break Dealit dhe sot do të diskutojmë për një temë mjaft interesante që po e preokupon opinionin tonë publik dhe këto janë relacionet kulturore sportive mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Dhe për diskutu për këtë çështje në Aktual i kemi të ftuar dramaturgun Jeton Neziraj dhe karateistin Herolind Mishevci. Mirë se vini Herolind dhe Jeton. Po e nisim me ty Jeton, ti je dramaturg, ke mjaft bashkëpunim me kolegë tuaj nga fusha dramaturgjisë dhe artit skenik në Serbi. Në trego pak si është kjo marrëdhënia që kemi artistët, sepse kohëve të fundit kemi pas, si që kemi pa dje, dhe me thonë, par dje ngjarjet me Eliza Hoxhën dhe me ekspozitën, edhe disa shfaqje tuaja që janë shfaq në Beograd nuk kanë met imun ndaj ta quaj ashtu reagimeve të radikalëve serbë. Bashkëpunimi kulturor ka nisë prej diku vit 2008, edhe me kohë është intensifikuar, domethënë është kriju një farë hallke komunikimit e cila deri një farë mos është thënë në normalitet. Po thamë normalitet sepse harrova të pen për kafe nga nisi. Mirëmëngjes, një espresso të shkurt mirë se e para. Mirë, mu një espresso 70, faleminderit. Se harrum këtë ofertë me ta bë për kafe në mëngjes, po gjithsesi e vazhdojmë bisedën. Do të thonë, prej 2008-s deri tash duket se bashkëpunimi është kthyer në normalitet. Po them duket sepse ngjarjet si ajo e para do ditëve që pa me festivalin Mjedita Dobërdan, do thonë megjithatë janë në shenja që ky procesi normalizimit edhe kulturor nuk ka shku në atë nivelin e kënaqshëm, që nuk kupton që këto bashkëpunime janë edhe matutje domosdoshme, janë kisha më thonë thelbësore këto për marrëdhëniet kulturore Kosovë-Shqipëni. Në 2008 kjo temë ka qenë tabu, kur kemi fillu përkthimin e dy ontologjive nga Prishtina me dashuri nga Beogradi, me dashuri njëna e botuar në Kosovë, njëna në Serbi, vërtet ka qenë është konsideruar për shumicën si një lloj provokimi. Por ne kemi trajtuar si një akt thjesht kulturor, si një shenjë e bashkëpunimit domosdoshëm, sepse kish kuptim gati 10 vjet mas luftës një bashkëpunim i asaj natyre me fillu, veçanërisht bashkëpunimi me artist me Serbinë, sepse konteksti ishte edhe ngelet i atill që e kërkon një bashkëpunim të tillë. Po mirë, ti personalisht kur ke shku me shfaqjet e tua në Beograd për t'i dhënë atje, si ke kalu? Ka pas disa shkëndija do probleme se madje edhe policia është mi siguru shfaqjet? Në disa raste, domethënë, shfaqjet tona kanë kalu, po them në heshtje në kuptimit që nuk ka pas prezencë policore. Pra kemi shku, kemi lujt siç lujmë në çdo teatër tjetër në Evropë, interesent mediave, interesent publikut, por jo ndaj ekces ose ndaj incidenti kësaj natyre. Megjithatë, konform zhvillimeve politike Kosovë-Shqipëni, në disa raste ka qenë domosdoshme prezenca policore. Kosovë-Serbi. Ta nxom në mbas ngjarjeve me dronin në ndeshjen Serbi-Shqipëni, ne kemi luajtur diku një muaj mbas ndeshjes së futbollit. Prezenca policore ka qenë e jashtëzakonshme, ka dalë patrulla policore na ka prit në Merdare, kemi pas sigurim 24 orë, ka pas ma tepër policë jashtë teatrit, edhe grupet protestantëve që kanë fillu me organizu e policia si kalonas mu afru të teatrit, do thonë, edhe raste tjera, vjetër gjithashtu kur ishim kuadër të Mjedita Dobërdan, pat grup mall të protestuesve që protestonin edhe për shfaqjen edhe për prezencën e ish-presidentes Kosovës që u paralajmërua që do të jetë ashtu. Janë këto reagime të ekstremistëve, reagime fashiste, kisha më thënë janë gati se të zakonshme, dhe ato nuk ish dashur me na habite, dhe nuk duhet më marr si shenjë edhe si mostër e relacioneve
edhe bashkëpunimit kulturor Kosovë-Serbi, sepse gjithmonë gjinën budall edhe në Serbi edhe në Kosovë që kanë me protestu ndaj çdo lloj shkëmbimi të kësaj natyre. Do i kthehemi relatave kulturore mes dy vendeve, po tani ta bisedojmë edhe me Herolindin. Herolind, ti je medalist i bronzit në nivel gara botërore për Kosovën dhe rrjedhimisht ti ke qenë njëra ndër shpresat e Kosovës që me marrë dhe medalje në turneun për kampionat evropian në Novi Sad. Pastaj më trego, ekipi i Kosovës atje nuk u lejua me shku. Na shpjego pak situatën si ka rrjedh atë ditë nga dora e parë. Po? Të shtetit qenja, kur ne kemi shku ati nga pas shumë patrona, shumë polic, shumë civil, ne jatë të nga nëjduha për para që kemi vendru autobusin, në anketin a mund të edhe që kena vendru autobusin, në kena me vazhdu me autobus tjetër, pastaj ato kanë marrë patronat e kanë përku këtë në autobus, e momenti që asë në autobusit, asë kur që veç nga kanë këthim mapa. Pastaj u këthim në Kosovë, kur u këthim të ka thonë që ju keni udhëtim do më thonë me simbole, me këto kjo ka qenë arsyeja pse ne jemi medalë. Pastaj ne heqëm simbolet vetëm për shkak të rrugës, që të kemi sigurisë, sepse ata thanë për shkak sigurisë. E çka ju thanë pastaj? Pastaj thanë që na municë, na erdhën një ftesë që na municë do të thonë pa simbole, pa përshë na municë do të thonë pra do dhe një. Në kufin me dalë. Nuk na kanë lënë që ai ka qenë kampionat evropian, ka qenë një plafsh kompetitiv, sepse ku dihet që na jena të luftuar për olimpike, domethënë që është Tokyo 2020. Ka qenë një fatkeqësi për këtë sportin e Kosovës. Po, ty personalisht atë ka merak që nuk ke shku mundesh në Serbi? Para një muje në Salzburg të Austrijës, domethënë unë ku morë në parë atje dhe në gjysmë finale jem ndesh domethënë me Garusin në Kosovë që ka Serbia. Shafroj pak të mikrofoni. Vetë ti afroj. Po. Pastaj ne jem ndesh domethënë me Garusin më të mirë tyne. Edhe qëllimi i tyne domethënë ka qenë që Kosovë domethënë isha në shkollë në Serbi, mos kisha më ndesh me të prapë dhe kish me deri te fitoria ime për shkak se ne komunita të Garus. Dhe kjo ka qenë është në shkollë, një son dalesa me shumë. Po. Ka mirë barak normal se dihet që një sportist domethënë i ka gjëra kryesore në jetë, ka kampionatin evropian, kampionatin botëror dhe European. Po. Në kampionatin botëror domethënë ka arrit me modën e tretë, që ka mirë në kampionatin evropian dhe në luajtë olimpike. Ka qenë një fatkeqësi për mua sepse kjo më dëmton edhe në pozitën time tash jam në Angli, jam i tastë në anglisë në botëror. Edhe kjo do të shumë son skumar as pjesën nuk as pika. Për të më thonë, nuk është kjo thjesht vetëm një pjesëmarrje, ndalesë pjesëmarrjes në një turne evropian, po edhe me normë olimpike, si qëndron, a je afër? Jam, domethënë unë jam në ranglisi 5 në botë, domethënë deri në 2020 unë do na me kuni 4 në botë për me marrë pjesë në rojat olimpike, domethënë unë vyna edhe pak pika. Këtu në kampionat evropian unë kam qenë favoriti kryesor për medalje, domethënë në kategorinë time. Edhe nëse unë do merrsha domethënë medalje do shkoja në pozitën 2 ose 1. Edhe kjo ka qenë një ndalesë, kjo është fatkeqësia më e madhe që na ka ndodhur ne krejtë sepse na kanë penalizuar. Tash na do të mjanis krejt garat për fillimet. Këto garave domethënë për me mund tash me arrit atë. E tash ti ku pret ndeshjet e ardhshme? Ndeshja e ardhshme është në javën e ardhshme në Turqi. Nuk është kampionat evropian, po është Premier League, domethënë ka grumbullim pikave, po nuk është e rëndësishme si kampionati evropian. Gjithsesi kemi pas mundësi që deri në 2020 me përfaqësu shtetin ton dënsisht. Shpresojmë edhe me një medalje siç ka bërë dhe Majlinda Kelmendi në sportin e judos. Gjithsesi, të rikthehemi tash te diskutimit këmbimeve kulturore. Çfarë mund bëj arti? Pra, do më thonë, a ka gjësa që këmbimet kulturore mes dy vendeve ta mbajnë gjallë relacionin mes artist dhe artit, edhe përkundër tensioneve, do më thonë, të fundit që i kena. Si e sheti, se ti mjaft bashkëpunon me ta, do më thonë? Baj, tash nëse i kemi parasysh këtë raportet edhe politike, edhe sociale, kulturore, Kosovë-Serbi, për këto vitet mas luftës, edhe nëse i heqim që këto pak bashkëpunime që kanë qenë Kosovë-Serbi, a unë besoj që Hendeku i
dy popujve kish me qenë edhe shumë i thellë, hendekundars. Bashkëpunimet kulturore nuk është se mujnë me ndalë një luftë, por ato krijojnë një perspektivë tjetër, domethënë një perspektivë që bashkëtesa është e mundshme, paqja është e mundshme, domethënë. Edhe mbi këtë bazë edhe politika ka përfitu prej këtyre bashkëpunimeve kulturore, sepse a kishte qenë e mundur me pas një farë marrëveshje politike, një dialog politik pa këtë bashkëpunim kulturor që kanë nisë artistat. Natyrisht artistat nuk e kanë nisë me shërby politikës, por e kanë nisë si nevojë, si domosdoshmëri edhe si vetë natyre e artit, sepse arti synon me komuniku me njerëz, synon me kriju mes njerëzve. Në atë drejtim unë mendoj që këto bashkëpunime i shërbejnë edhe të ardhmës edhe paqes në region, po i shërbejnë edhe vetë artistëve, sepse krijojnë bashkëpunime, zhvillojnë veprat përbashkë të arti, njihen me kolegë tyre në Serbi dhe kështu me radhë. Po mirë, ti, siç e përmendëm në fillim të edicionit tonë në Aktual, i ke shfaq, disa shfaqe tua janë dhënë atje. Tash ti e ke këtë shfaqjen Bordeli Ballkani, i cili ka shkaktuar mjaft diskutime, reagime në Prishtinë. Besoj me para emisionit the që e ke edhe ftesën për ta shfaqur atje në Korrik. A do më marr më me rezervë këtë udhtim? Po në vërtetë është produksioni i teatrit kombëtar, dhe unë nuk kam përgjegjësi, pas përgjegjësinë autoriale kontraktuale me teatrin kombëtar. Ftesa ka prej një festivali në Novi Sad, ka teatrit kombëtar për një festival që mbohet në Korrik. Po me sa kumpani prej reagimeve të zyrtarëve të teatrit kombëtar nuk ka disponim me çu shfaqjen atje. Pra, nëse kemi një grup ekstremistëve atje që dalin me parolla dhe reagojnë në mënyrë dhunshme ndaj artit kosovar në Beograd, kemi edhe këtu ekstremista dhe halabok që një farë formati tjetër, domethënë janë kundër këtyre bashkëpunimeve dhe nuk janë shumë të gatshëm me kriju kësi lloj komunikimi kulturor me vendet. Po ti si artist, si dramaturg, e kishe pas problem të është në Korrik me shku mas këtyre ngjarjeve që i pa me... Unë se pas kur farë probleme, sepse ne jemi prezent me shfaqjet e qendrës multimedia atje prej 2008, domethënë rrafsh që 10 vjet jemi në rrethona dhe shumë më të vështira. Nëse flasim për 2012, kur kemi qenë me fluturimin mbi teatrin e Kosovës, me njëherë mas shpalljes pavarësisë Kosovës, domethënë ose 2011, pra kanë qenë rrethona krejt tjera shumë më të rrezikshme, etiketat kanë qenë aty, kemi qenë të markuar si tradhtar për 2 anëve, domethënë edhe atje edhe domethënë niveli i sigurisë ka qenë i nol. Po regjisori është nga Novi Sadi, Andras. I Bordel Ballkanit është nga Subotica. Nga Subotica, po afër, nga Subotica, domethënë. Kështu që nuk e shoh si problem edhe fakti që domethënë një grup ekstremistash atje e fashistash në krye me Sheshelin reagojnë, unë e shoh bashkë si domosdoshmëri që këto projekte janë edhe shumë më tepër të nevojshme. Po tash ti si e sheh, domethënë për perspektivës dramaturgut, artistit, a ka gjasa me pas kulturë pa kufe, jo vetëm po mendoj me Serbinë, po edhe me disa shtete të tjera të cilat adin mund me pas ndonjë rezervë ndaj nesh, edhe në këtë kohë ta quaj ashtu pa kohë, domethënë me protesta ku nuk po e dim çfarë po na sjell. Unë po flas kur janë në Serbi ka dalë antologjia e letërsisë së re shqipe, mbas gati ndoshta 30 vitësh të mos komunikimit kulturor. Komentet kanë qenë të jashtëzakonshme. Ka pas njerë që ka shkru, ka thonë, unë ka mendu që letërsia shqipe e jeton hala romantizmin, kjo që po lexoj është të ngjashme me atë që ka shkruar në Serbi në region. Do thonë, problemi është
konfliktet, problemet, paragjykimet lindin nga mosnjohja, se njeni kulturave natyrisht fillon me paragjykim informatave, për dallim prej nesh që ne në farë mënyrë i lexojmë gazetat në Serbi, lexojmë portalet, lexojmë librat e tyre, jemi shumë më shumë të informuar. Ata jo, për shkak të barrierës gjysore nuk kanë qasë drejt për drejt as letërsinë shqipe, as në jetën sociale dhe politike që përcillet përmes mediave, pra janë një farë terre dhe kështu, prandaj këto komunikime kulturore janë ndoshta rruga e vetme e njohjes edhe e krijimit një farë hallke të njohjes. Në festivalin e letërsisë Polip ke mjaft edhe autorë serb, si e përjetojnë ata, sidomos ata kur vinë për herë të parë? Sepse ka mungesë informatas, po ka edhe prezentim të informatave jo drejta për Kosovën, ku tregohet Kosova si një vend problematik, edhe kur vinë ata, cila është përshtypja tyre kur vinë në Prishtinë në Polip? Ajo perspektivë, unë e quaj perspektiva e RTS-it, pra, perspektiva e RTS-it vitet 90-ta, ku çdo gjë është portretuar këtu me zi e terë, për shkurt e shqip. Por njerëzit që vinë, natyrisht shkrimtarët e ri vinë me plot paragjykime, artistat e ri shpesh vinë me paragjykime, po kthehen me përshtypje shkrejt ndryshe, sepse e shohin që ka një jetë normale, e shohin që ka njerëz normal, kushtimisht me thonë, e shohin që ajo që kanë ditë për Kosovën është një grim e vogël e asaj çka ka ndodhur, çka është e vërteta e luftës Kosovës. Do të thonë, këto shkëmbime janë të jashtëzakonshme, sepse në këtë mënyrë bëhet domthonë shkëmbimi edhe informatave edhe i realiteteve. Edhe që është krucial në relaksimin e raporteve në këtë kontekstin tonë. Herolind, kur ke udhëtuar për garat ndryshme, si grup ose si individ, a ju ka rastisur jo vetëm mundesh në tapet me përfaqësues të shtetit serb, po edhe kështu domethënë në margjinet e organizimeve. Si keni kaluar nëse një taku një herë domethënë? Na takuam domethënë shpesh se kena gati çdo 2 javë gara domethënë jashtë Kosovës. Nuk ka pas kur ndonjë konflikt as një gjë të tillë. Kisha me cega dhe njerë që masione kom mujtë, do me thonë, këndështarin, ka arë ketë reprezentacioni i Serbisë, do me thonë, kryetari federatës, trenerat, selektorët, kanë përshëndet selektorët e mi, selektorët e Kosovës dhe trenerat dhe ja kanë uru fitorin, do me thonë. Na nuk kena kështu këshgjë mes vete, do me thonë, nuk e kena, është një emocion, do me thonë, pak ndryshe kur ndërë, po, sportiv kur ndeshësh, por ndryshe na kështu raportet nuk kena, dhe lufta që e kom zhvillu me to ka që jem luft shumë ferë. Edhe pikrisht, këtë deshta me të pyt, në një duel të mundshëm të ashtintarët me mas këtë në nxarjeve të këti, nëse dhe në tapet me një karakterist serb, kështë me dominu instinkti sportiv të ti, apo është e pasmangshme mik relacioneve historike? Për bëj këtë pyetje të ashtë në kontekstin e ditëve të fundit, javëve të fundit që këna. është normale që është një emocion ke ndryshe, po kur na do me thonë e bojnë ato në këtë punë për me arrit rezultate kulminante, non-stop do me thonë e dina që fitorja është ma e rëndësishme të na. Kështu që na mundoh me ime qetësi maksimale dhe me shku deri në fitore, sepse veç ajo na vyn neve. Po edhe nëse ndonjëherë ndodh që me hub se kjo sport dikush hub, dikush fiton, ajo është do me thonë një sport kur gjë ma shumë na nuk kena. Na i kena një respekt, një luftë korrekte, edhe na nuk kena pas kur marrëdhënie e këshia do me thonë me garus të tynës. Ka qenë ferk, ka pas edhe shok të mi që jë ndesh, edhe ata kanë fitu dikush edhe ka hu, ka qenë ajo përshëndetja dhe me thonë, mazi që u kry meqe, edhe ndahën rrugët. Na nuk mujna më bo shok shumë të dhaj me ta ose diçka, po një përshëndetje, një diçka sportive edhe për gjëmosh. Dhe më thonë jeton në basaj që tregove ti edhe Herolindi, marrëdhëniet mes profesionistët fushës janë profesionale edhe goxhat hapura, dhe më thonë mendje hapura, po ndërkaq këto problemet politike që i kena. Absolutisht. Ajo që thotë edhe ky, dhe më thonë Herolindi, shembujt si këto të reagimeve nuk guxojmë mi marë si mostra, me thonë, ja, kjo është Serbia, se jo, sepse kjo s'është Serbia, dhe më thonë, janë një grësht nacionalistës që reagojnë në një moment saktur dhe aja është e pritshme. Serbia është edhe prezenca e Dragan Velikicit në festivalin Polip edhe qëndrimet e tij ku ai demaskon krejt politikën
e qeverisë fashiste të Serbisë, domethënë. Pra, ajo është Serbia. Unë mendoj që në Kosovë ka nevojë shumë atë për shembuj të asaj natyre. Edhe mediat mendoj që mund me luajtë një rol të asaj natyre. Mediat në Serbi fatkeqësisht janë shumë të kontaminuar me atë helmin nacionalist edhe me atë perspektivën e portretimit çdo gjë që ndodh në Kosovë në ZTR që tashmë. Me qenë se për me në kontaminimi, unë tash po të pyes për bashkëpunimin që keme qendën për dekontaminimin kulturor në Serbi, në Borka Pavicevic. Vazhdimisht atje keni bashkëpunu si qendra multimedia dhe prap në disa raste me gjithë ato është do është mju siguru policia në të se është një qendër e cila është totalisht e hapur, jo vesh ndaj shqiptarëve të Kosovës, po ndaj çdo rrymë kulturore, ndaj çdo gjë që vjen e re. Ajo është një hapësinë, domethënë, e lirë, kulturore dhe atje me humor shpesh e them, kur kemi konferenca me media ose prezentime ndryshme që është ambasada e Republikës Kosovës, ambasada kulturore e Republikës Kosovës në Beograd, dhe ata e morin për kompliment vërtet e morin për kompliment. Pra është një zonë e lirë ku ne ndihemi komod, shkojmë, i prezentojmë shfaqjet tona, aktivitetet tona dhe na presin me dashamirësi edhe kur farë barjerash tas një natyre nuk ka, as të politike, as borka është intelektuali që nuk ke çka i shpjegon, sepse ide relacionit edhe rrethonat e para luftës, se gjatë luftës, se mas luftës ma mirë se shumë prej neve që kemi jetu këtu. Herolim, ti mduket je ndeshur një herë në Serbi, apo jo, nuk je ndeshur. Kur hyn në tapet, domethënë, na trego pak atë ndjenjen që e ka sportisti nga Kosova, ta themi në rastin konkret me një sportist, karateist nga fshinji jonë verior. A hinë si karateist apo si shqiptar atë në tapet i Kosovës? Unë po të regoj që ka qenë është një emocion kritë ndryshë, nuk është një emocion si mërej me një Gjerman apo një Frances e diçka. Po, ku dje çfarë rrethona kena pasna, po për shembull Salzburg ka qenë gjysmë finale, domethënë kush e fitoi këtë duel që në finale, edhe kanë qenë për mi 200 veta, do me thonë, jo konë nga shteti Serbis, na jena konë ma pak, edhe në nështë ka qenë ajo Kosova, ta Serbia, ka qenë një atmosfera që ty të arrit adrenalinën, ty muni pak ma të furë, pak më koncentru ma shumë, ama normal gjithmonë me qëtësim atë madhe edhe me shku të fitoria, edhe luftën, do me thonë, fair, mos me pas kur gjithë diçka se funi të penalizosh, nuk penalizohet ajo, kështu që unë menoj për menimin të emë, do me thonë në foli vishka aspekt janë, unë menona gjithmonë me i me qëtësi maksimale, kur jam e garus, edhe me qëtësin është matë madhe se me një garus tjetër, për shkak se mund vynë vetëm fitoria dhe mund vynë rezultate. Nuk duhen me pas nëj diçka edhe mu pënduhen për që ata, për shkak që s'ja vlen për mu, për karierën të emë, ose diçka. Se aty përveç se ti garon, aty e përfaqëson edhe Republikën. Ashtu është. Republikën e Kosovës. Kjo jep edhe një motiv kisha thonë shtesë. Na jena një shtet i ri, dhe me thonë edhe kena nevoj për një prodhim sa ma të mirë të artistave, të sportistave, krejt edhe që jena të e bo në fakt. Edhe në menoj që neve na vymë vesh me kësi dëshmi, me kësi rezultatën, ju të regu botës që kemi qenë pak të izoluar, se na dhe kena shumë talenta, kena shumë gjërat mira dhe nuk është ashtu që parashikojnë tjerë të na. Kështu që unë mënona që ata me bo, me pru medalje, do me thonë sa ma shumë Kosovës, me prezentu me mënyrë ma të mirë, që mos me menu dikosh që Kosova është luft non-stop, ose ka njerës të këqi, ose diçka. Po që mos me dhonë mesazhin e realitetit, në realitetit të ri, do me thonë të kryum këtu që Kosova është shtet i ri dhe posënon tjetë pjesë e barabartë e familjes, qoftë sportive, qoftë kulturore në mërë botën. Po, disa i kritikojnë marrëdhëniet qoftë artistike, kulturore me Serbinë dhe thonë që çdo gjë që sforcohet nuk jep rezultat, do me thonë. A mendon se qëndron kjo edhe nëse e shohim të për te bashkëpunimit kulturor, a mendon se duhet me pas edhe ma shumë, jo ta quaj ashtu në bisedime, po duhet me pas edhe
politika me shiku ka kultura pak që me marrë ndoshta mësim? Pa, unë menoj që po, sepse edhe nuk menoj që ka mjaftueshëm shkëmbime kulturore mes Kosovës e Serbisë, ashtu që qysh nuk menoj që ka mjaftueshëm as mes Kosovës e Maqedonisë ose Shqipërisë. Bile mes Kosovës e Maqedonisë nuk ka fare nuk ka fare, nështë heq e mos s'ma lexi, pra në kontekstin e raporteve dhe shkëmbimeve me Serbinë, është e kuptueshme që këtu ka pas një luftë edhe ka qenë e pritshme që këto shkëmbime do duhet me nisë edhe me mu intensifiku, domethënë me kalimin e viteve. Problemi është që këtu s'ka pas deri vonë s'ka pas vullnet politik për këto shkëmbime, sepse dy palët kanë qenë barikadu në qëndrimet edhe kanë konsideru që rruga më e mirë është e mos komunikimit. Pra kanë kalu vitet tona derisa artistët individualisht, sepse kur fole për 2008-ën nuk ka qenë e farë programi as qeveritar, as nuk ka pas as një mbështetje për politikës, për kundrazi ka pas pengesa, pra kanë qenë artistat individualisht, cilë kanë besu që një dialog i kësaj natyre kulturore është i domosdoshëm. Pra, ky bashkëpunim, sado që ka, që është me pengesa, duhet me vazhdu, duhet me intensifiku, edhe nuk shoh rrugë tjetër, sepse rruga tjetër është barrikadimi edhe përsëritja e historisë, përsëritja e problemeve. Shikues të nderuar, tani do të lidhemi me studion në RTK-s, ku e kemi kolegën tonë Njom Zaberisha Meftarin, e cila do na i tregoj kryelajmërimet e edicionit të orës 10 në RTK. Njom, përshëndetje. Po, përshëndetje edhe për ty, Gjergji dhe shikuesit tanë. Atëherë sot vazhdon seanca e kuvendit ku në rend të ditës është interpelanca e kryeministrit të vendit Haradinaj për luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit e thirrur nga vetvendosje. Në vendin ton do të qëndrojë sekretarja e shtetit në Ministrinë e Forcave të Armatosura të Francës, Zhenjev Danisek. Nga sot askush nuk do të mund të bëjë regjistrimin e automjetit pa i paguar gjobat që mund t'i kenë për kundërvajtjet e shkaktuara në trafikun rrugor. Ndërkohë shoqata e fermerëve kosovar të Qumshit do të protestojë sot para Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë. Si në gjithë botën, edhe në vendin tonë, shënohet dita e fëmijëve, ditë e ngjeshur me përplot aktivitete të ndryshme do të jetë dita e sotme. Pra për këto dhe lajme të tjera do të takohemi pas pak në edicionin e lajmeve të orës 10. Gjergji, tani është linja për ty. Faleminderit Njomza për informacionet e edicionit të orës 10. Cili pas kam mjaft informata. Jeton edhe Herolind, duam ju falenderu për pjesëmarrjen në emisionin Aktual. Besoj që herën tjetër kur t'ju ftoj të dy ose secilin daras, Herolindi të vi me një lajm, me lajmin që e ka plotësuar normën olimpike për Tokyo 2020 dhe jeton sa përket ty shpresoj që njëna për shfaqeve tuja të shfaqet edhe jo vetëm në këto teatrot multikulturel, por tjetër edhe në teatrin kombëtar të Serbisë ose në ato vendet ku shuhen për bashkëpunim kulturor dhe për shfaqje artistike të nivel lart. Faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen. Shikues të nderuar, kjo është për edicionin e sotëm të emisionit Aktual. U lajmëruam nga Kafe Bar Restorant, Sunny Hill në breg të diellit. Ju uroj një ditë të mbar dhe qëndroni me programin e RTK-s. Mirëmbëjtje.